Rreth 50% të prodhimit të naftës në Shqipëri mendohet se do të shtojë zbulimi i arit të zi në zonën e Sinjës në rrethin e Beratit. Dy prej kompanive që operojnë në këtë qark njoftuan ditët e fundit arritje të rezultateve pozitive për praninë e naftës së lehtë, pikërisht në zonat e kërkimit Shpirak 2 dhe në bllokun 2-3 në sipërfaqe prej 3450 metra shkatror. Për të inspektuar punën kërkuese të kompanive, ministri i ekonomisë Arben Ametaj ka kryer një vizitë në këtë zonë, nga ku deklaroi se zbulimi i naftës është një potencial ekonomik për vendin, por edhe një mundësi e mirë punësimi. Besoj që shumë shpejt kjo të ketë një nga pikat më të rëndësishme të ekonomisë shqiptare, dhe kemi lajme pozitive dhe besoj që do të jetë një nga ato çlirimet e potencialit ekonomik të Shqipërisë, që do të sjellë jo vetëm rritje ekonomike, por edhe shumë punësim, jo vetëm për zonën, por për gjithë vendin. Ky inspektim i ministrit të ekonomisë vjen në këtë sektor edhe pas takimeve që Ametaj ka zhvilluar edhe me përfaqësues të biznesit Fason, po në këtë qark, duke garantuar mbështetje dhe lehtësi nga ana e qeverisë, pasi ato janë fusha të cilat gjenerojnë në punësimin e qindra qytetarëve.